Fondi Monetar Ndërkombëtar pozitivisht u përgjigj kërkesës së vendit tonë që ti miratohet instrumentit për financim të shpejtë në vlerë prej 175.2 milion euro si ndim për financimin e masave për stabilizimin shëndetsor dhe makroekonomik, si dhe për mbushin e nevojave për balans të pagesave të cilët burojnë nga paracitje COVID-19. Më shumë se 90 vende kanë kërkuar fonde emergjente nga fondi monetar, ndërkomtar pasi pandemi e koronavirus Rusit ka qua në një kriz të pa shembol të ekonomike, dekleroj kryetari e fëmënës Kristalina në Gjorgjeva. As njëherë në historinë e fondit monetar në dërkomtarë nuk kemi parë ekonomi në botrore të qëndroj në vend, të kësoj ajo në një konferens për shtyp online të organizatës botrore të shëndecis. Tashma kemi hyrë në recesion, është shumë më kejtë se sa kriza globale financiare, shtoj Gjorgjeva.